Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve drejt për së drejti në Channel One. Në internet po qarkullon një video që tregon qartë grabitjen e pak ditëve më parë të argjendarisë në Fier. Në videon që zgjat 24 sekonda, duken dy persona të maskuar në fytyrë dhe me armë në dorë, të cilët në mes të ditës hyjnë brenda argjendarisë që ndodhet në qendër të Fierit. Me automatik në dorë, ata detyrojnë klientët të dalin jashtë duke ecur gati këmbadoras. Pak dit pasi grabitën rreth 2 kg flori nga një argjendari në qendër të qytetit të Fierit, janë publikuar video dhe kamera së sigurisë të dyqanit ku dy grabicit armatosur terrorizojnë klientët e pranishëm në dyqan dhe pasi nxjerrin jashtë terrorizojnë shitësit duke qelluar me tyt automatiku dhe duke i detyruar të mos reagojnë, ndërsa ata grabisin flori rinë në sirtare dhe vitrinë. Video e plot mbe 24 sekonda tregon qartë dhëna trupore të grabicëve dhe veshjet së bashku me maskat në kokë. Nga pamje duke qartë se dy grabicit kanë planifikuar çdo lëvizje që do të kryeni gjatë operacionit të tyre, ndërsa kanë qenë duke dalë nga dyqani i grabicësi që mbante Kalashnikovin në dorë, është kujdesur që pronari dhe punojësi të mos vepronin duke i goditur, por pa dëmtime serioze. Më pas ata janë larguar me motorin e tyre ngjyrë gri tip skuter duke shkuar në drejtim të shkollës 9-vjeçare Mark Dashi, ku edhe janë parë nga persona të rastit. Ndërkaq policia ende nuk i ka identifikuar autorët, por mësohet se po punohet në një shtrirje të gjerë hetimi në sistemin kufitar, pasi dyshohet se mund të jenë emigrant që mund të jenë larguar. 5 persona kanë mbetur të plagosur pas shpërthimit të një mine në Tropoj. Ngjarja e rëndë ka ndodhur mes ditën e sotme në një rrugë dytësore të fshatit Çerem të Tropojës, ku makina me të cilën udhtonin 5 persona ka hasur në një minë e cila ka shpërthyer duke plagosur të 5 personat që ndodheshin në automjet ku 2 prej tyre janë në gjendje të rëndë. Me një herë të plagosurit janë transportuar me urgjencë drejt Spitalit Rejonal të Bajramcurit dhe më pas 2 prej tyre të cilët ishin në gjendje më të rëndë shëndetësore janë transportuar me helikopter drejt Spitalit Ushtarak në Tiranë për një ndim më të specializuar. Mësohet se të plagosurit janë shqiptar nga Mali i Zi, të cilët do të vizitonin të afërmit e tyre në Tropoj. Dyshohet se mina ka mbetur që prej luftës në Kosovë në vitin 1999. Takimi i Dubrovnikut me liderët e Europës juglindore dhe shteteve të bashkuara ka shërbyer për takime të niveleve të larta mes liderëve të rajonit dhe për të garantuar mbështetjen që BE ka për Ballkanin e pa integruar ende në Unionin Europian. Kështu, kryeministri Sali Berisha mori mbështetjen e zëvendës kryeministrit dhe ministrit i jashtëm të Slovakisë Miroslav Lajçak për statusin në vjesht dhe kërkoi vijimin e përmbushjes së reformave. Bashkimi Evropian është tërsisht i vendosur të vijojë të mbështesë dhe të ndihmojë Shqipërinë në të gjitha përpjekjet për realizimin me sukses të të gjitha reformave të lidhura me procesin e integrimit. Kështu është shprehur zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm i Slovakisë Miroslav Lajçak gjatë një takimi me kryeministrin Sali Berisha në Dubrovnik, gjatë punimeve të samitit të kryetarëve të qeverive dhe personaliteteve në fushën e vendimarrjes dhe opinionbërjes me temë shtet ndërtimi dhe eksperjenca evropiane. Në takim u diskutua zhvillimet e fundit në Shqipëri në veçantë ecuria e reformave për përmbushjen e 12 rekomandimeve të Komisionit me qëllim ecjen përpara në procesin e integrimit evropian dhe marrjen e statusit të vendit kandidat. Në këtë kontekst, kryeministri Berisha e njohu Lajçak me ecurinë pozitive të reformës elektorale, nismën jashtëzakonisht e rëndësishme të majorancës për heqjen e imunitetit të zyrtarëve dhe marrjen e rëndësishme në përmbushjen e një pjese të rëndësishme të rekomandimeve, si edhe punën intensive e gjithëpërfshirëse për përmbushjen sa më parë të këtij procesi shumë të rëndësishëm për Shqipërinë dhe qytetarët shqiptar. Ndërsa Lajçak vlerësoi përkushtimin dhe angazhimin për përmbushjen e të gjitha rekomandimeve dhe siguroi kryeministrin Berisha për gatishmërinë e Slovakisë e të mbështesë dhe të ndihmojë Shqipërinë në këtë përpjekje madhore në çdo kohë. Në takimin u diskutuan dhe zhvillimet e fundit në rajon. Ambasadori italian në vendin ton, Massimo Gajani, thotë se janë realizuar një pjesë e mirë e rekomandimeve të Komisionit Evropian dhe se sipas tij është i mundshëm statusi kandidat për Shqipërinë në vjesht. Procesi integrues i Shqipërisë dhe marrja e statusit kandidat në Bashkimin Evropian vjeshtën e këtij viti mbetet në dorë të angazhimit të klasës politike shqiptare. Ambasadori italian në vendin ton, Massimo Gajani, thosë se janë realizuar një pjesë mirë e rekomandimeve të Komisionit Evropian, ndërkohë që politika shqiptare
duhet të përmbyllë sa më parë reformën zgjedhore dhe reformën parlamentare. Certamente l'Albania ha fatto dei notevoli. Shqipëria në të vërtet ka bërë progres të dukshëm në përmbushjen e kritereve të bashkimit evropian. Tashmë ka mbetur dhe disa gjëra siç është reforma zgjedhore dhe reforma parlamentare. Mund të them se javët e ardhshme janë vendimtare për përmbushjen e këtyre reformave. Dhe më pas Shqipëria i ka të gjitha mundësitë për të marrë statusin e vendit kandidat në vjeshtën e këtij viti. Unë jam optimist për këtë. Mund të them se Italia mbështet proceset integruese të Shqipërisë, por forcat politike duhet të bëjnë disa përpjekje më shumë për të përmbushur këto detyrime. Deklarata ambasadorit italian drejtuar partive politike shqiptare vjen në një moment kur kanë mbetur vetëm pak ditë kohë nga përfundimi i punës së komisionit të reformës zgjedhore, në të cilin ende nuk është përmbyllur strukturimi i komisionit qendror të zgjedhjeve, procesi ankimor dhe teknologjia e numrimit të votave. Pika këto të cilat janë pjesë e debatit politik mes majorancës dhe opozitës. Klasa politike duhet të tregohet e përgjegjshme të punoj për të ardhmen europiane të Shqipërisë. Nga prefektura e Kozanit në Greqi, kreu i LSI, Silir Meta, është shprehur se LSI luajti një rol të rëndësishëm për zhvillimin e një dialogu gjithëpërfshirës për zgjedhjen e presidentit. Për këtë arsye, është prehur Meta, ky bashkëpunim duhet të vijojë për procesin integrues të vendit. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta u shpreh sot se zgjedhja e presidentit të ri ishte një arritje sepse fal përpjekjeve të Lëvizjes Socialiste për Integrim pati një dialog gjithëpërfshirës në këtë proces. Meta i bëri deklarata gjatë një takimi në Kozanë të Greqisë i shoqëruar së bashku me ministrin e ri të shëndetësisë Vangel Tavo. Motei Meta diskutoi edhe çështje të tjera. Sipas Metës, në këtë kohë krize ekonomike Shqipëria duhet të fokusohet tek punësimi. Sa i përket përgjegjësive Televizjes Socialiste për Integrim, Meta tha se kjo forcë politike është gjithmonë e drejtuar tek ardhmja dhe dialogu. Televizja Socialiste për Integrim dallon edhe në Shqipëri nga forca tjera politike, sepse është një forcë orientuar drejt së ardhmes, u realizua një përpjekje për të ecur drejt një konsensusi, pavarësisht nga fakti që në fund fundit ende politika jonë tregoj që ka nevoj edhe për të pjekur akoma më shumë për të bërë edhe me përgjeshme e ardhmja e vëndeve tona, e popëve tanë që ndronë tek bashkëpunimi, tek integrimi. Në këtë kohë krizë, në këtë kohë vështirësish ekonomike për familjet shqiptare, por edhe për ju që jetoni këtu, është e rëndësishme në mënyrë të veçantë që ne në Shqipëri të përqendrohemi tek politikat e punësimit. Në marrëdhëniet mes Greqisë dhe Shqipërisë, Meta theksoi se ardhmja e popujve tan qëndron te bashkëpunimi dhe integrimi. PD dhe LSI do të jenë bashkë edhe në fushatën e ardhshme elektorale, kështu ka deklaruar për Channel One deputeti demokrat Ritan Sheu, i cili është shprehur se koalicioni ka treguar se funksionon më së miri. Sheu shtoi gjithashtu se Partia Demokratike është e hapur edhe për koalicionet e tjera. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të vijojnë udhëtimin së bashku edhe në zgjedhjet e ardhshme elektorale. Ky koalicion ka treguar se funksionon më së miri, kështu ka pohuar për Channel One deputeti Partisë Demokratike Ritan Shehu. Ky koalicion ka funksionuar, është një koalicion real, një koalicion dinamik, një koalicion i cili, pa dyshim, është një koalicion i cili ka pas kontribute të mëdha në këtë periudhë të zhvillimit të vendit, lojal, është një koalicion i cili ka gjetur një hapësirë bashkëpunimit të gjerë, pra unë nuk shoh në arsye pse ky koalicion nuk duhet të ripërsëritur. Sipas Sheut, Partia Demokratike është e hapur edhe për koalicionet të tjera, ndonse nuk ka deklaruar asgjë zyrtare deri më tani, për koalicionet të tjera me partitë e vogla të qendrës së majt apo të djathtë. Sheu pohon se situata e krijuar në koalicionin opozitar do të nxjisë partitë e vogla të kërkojnë të bashkohen PD-s. Duke parë mënyrën si funksionon koalicioni i majt, pa kënaqësi dhe defektet e mëdha që janë bënë koalicionit të majt, duke parë dhe një dëshirë të shprehur shpeshherë nga forca politike që nuk kanë koalicionin ton, unë mendoj që padyshim, pse jo, Berisha i cili ka ditë të ndërtoj një koalicion kaq efektiv që funksionon sot, unë e binu se i ka të gjitha aftësitë që të di edhe të zgjeroj të koalicion edhe në të ardhmen, sepse fund fundit Berisha është një mjeshtër i ndërtimit të koalicioneve.
Ministri i jashtëm Edmond Panariti është takuar sot me ministren e shtetit të Indisë, Penet Kaur, e cila ndodhet për një vizitë zyrtare në Shqipëri. Ministri Panariti, pasi vlerësoi marrëdhëniet shumë të mira midis Shqipërisë dhe Indisë, u ndal në mundësitë e mëdha të bashkëpunimit dypalësh. Ai i kushtoi vëmendje të veçantë marrëdhënieve në fushën ekonomike, sidomos investimeve në vendin tonë, në fushën e energjetikës, turizmit, teknologjisë, por dhe bashkëpunimit në fusha të tjera si ato të arsimit, kulturës e të tjera. Në këtë kuadër, ministri Panariti u ndal në nevojën e përmirësimit të kuadrit ligjor, duke vënë theksin në përfundimin e marrëveshjeve dypalëshe, të cilat janë në proces, si ato për liberalizimin e vizave, heqjen e taksimit të dyfisht, mbrojtjen e investimeve e të tjera. Ai nënvizoi gjithashtu nevojën e njohjes së pavarësisë së Kosovës nga India, gjë që do t'i shërbejë konsolidimit të shtetit të ri të Kosovës, forcimit të paqes dhe stabilitetit të mëtejshëm në rajonin e Ballkanit. Të dy bashkëbiseduesit nënvizuan bashkëpunimin dhe mbështetjen reciproke ndërmjet dy vendeve me organizata të ndërkombëtare dhe veçanërisht në OKB. Zonja Kaur, pasi shprehu gatishmërinë për thellimin e mëtejshëm të bashkëpunimit në të gjitha fushat e lartë përmendura, i dorëzoi ndërkohë ministrit të jashtëm Edmond Panariti ftesën e ministrit të jashtëm të Indisë, ZSM Krishna, për vizitë zyrtare në Indi. Me një vlerë prej 11 milion euro në qytetin e Durrësit është drejt përfundimit i impianti i përpunimit të ujrave të zeza. Ministri i Punëve Publike dhe Transporteve, Sokol Oldashi, vlerësoi investimin si një zgjidhje e mirë për një problem madhor të qytetit. Në qytetin e Durrësit është drejt përfundimit i impianti i përpunimit të ujrave të zeza. Prej ti, ujrat e zeza shëndrohen në 98% të pastra dhe është parashikuar të shërbejë një zone prej 250.000 banor. Si pas Ministrit të Transporteve Sokol Oldashi, në projekt është lënë mundësia e zgjerimit të impiantit në të ardhme në varësi të zhvillimeve urbane në zonën e qytetit të Durrësit. Janë duke bërë lidhjet e fundit dhe provat e fundit, testet e fundit për funksionimin e impiantit, të pasimit ujrave të zeza të qytetit Durrësit dhe bas tyre testeve, e fundit gjë që mbetet për të bërë është lidhja e tubacionit e magistralit kryesor të kanalizimit të qytetit Durrësit dhe fillimi i operimit real të këtij impianti. Është një vepër shumë e mirë, një vepër në një vlerë rreth 11 milionë euro, ka një kapacitet për 250.000 banor dhe që është parashikuar që me rritjen e mëvonshme të qytetit Durrësit dhe me kapërcimin e këtij numri banorësh të zgjerohet. Rreth 760 milion lekë është vlera e projektit të madh që pritet të ndryshojë rrënjësisht tregun e frutaperimeve dhe markatën e mishit në sheshin Avni Rustemi. Projekt ky që sipas kryetarit të njësisë bashkiake numër 2 në kryeqytet, Elez Gjoza, pritet të përfundojë brenda këtij viti. Ndjekim kronikën për më tepër. Markata e mishit dhe kompleksi tregu të fruta perimeve në sheshin Avni Rustemi do të ndryshojnë një rrënjësish për mes një projekti të madh me vlerë 760 milion lek. Deklarata është bërë për Channel One nga kryetari njësis bashkjake nr. 2 në Tiranë, Elez Gjoza. Si pas Gjozës, një vit më parë kjo markat u mor nga bashkia e madhe dhe u rehabilituar në pjesën më të madhe të saj. Projektin e bashkisë madhe, i cili tashmë ka shpallur ose shpall shumë shpejt tenderin, do ndërhyet dhe markata e mishit dhe tregu i fruta perimeve do modernizohet dhe do investohet një shumë rreth 760 milion lekë të vjetra, duke filluar që nga kanalizimet, ujrat e zeza, ujrat e bardha, i gjena brenda markatës dhe tashmë në qoftë se markata funksionon një e gjitha, si themi, është e gjitha një, pandarje, ajo do ndahet me dyqane ku tregtarët do operojnë gjithsekush veç e veç. Investimet e këtij viti në këtë treg, sipas Gjozait, kanë shkuar në 15 milion lek. Punimet për këtë treg të madh do të nisin në muajin shtator dhe mendohet që brenda këtij viti projekti të përfundojë. Gjoza e pohon gjithashtu se do të ndryshojë gjithçka që nga ndriçimi dhe parkimet që pengojnë qarkullimin në këtë treg. Ne kemi investuar rreth 50 milion lek të vjetra në këtë treg, po ka qenë shumë eficient. Me investimin e ri do jeti përcaktuar krahu i lëvizjes, krahu i parkimit, ndriçimi, dranazhimet dhe vendet për çdo tregtar.
Markata e lirë ekziston prej 30 vjetësh. Aktualisht në këtë markat punojnë 22 tregëtar mishi, të cilët e shesin këtë produkt të certifikuar, ndonse kushtet brenda saj lënë ende shumë për të dëshiruar. Ministria e Mjedisit, Inspektoriati i Mjedisit, Policia Bashkiake dhe ajo e shtetit ushtruan një kontroll në lokalet e NATO-s për ndotjen akustike, pasi zhurmat janë kthyer në makth për banorët e zonës së ish bllokut në kryeqytet. Nga aksioni janë vendosur edhe disa gjoba. Më shumë se gjysma e banorëve të Tiranës vuajnë pasojat shëndetësore nga zhurmat. Prej 3 vitesh në Shqipëri ka hyrë në fuqi një ligj sipas të cilit ndalohet ndotja akustike në orare të caktuara, sërish ai nuk ka gjetur zbatim. Gjatë 24 orëve në Tiranë, por edhe në qytetet të tjera të Shqipërisë, mbizotrojnë zhurmat e trafikut, por edhe të bareve e lokaleve të natës të cilat i tejkalojnë normat e lejuara. Sipas specialistëve, pas orës 23 të mbrëmjes, zhurmat e krijuara nga lokalet e natës nuk duhet të jenë më shumë se 35 decibel, ndërsa lokalet e hapura nuk duhet të ekzistojnë. Pikërisht këta të dhëna shqetësuese ka detyruar drejtuesit e institucioneve qeveritare dhe lokale të shoqëruar nga policia e shtetit dhe ajo bashkiake, që natën e djeshme në Tiranë ushtrojnë kontrollin e disa subjekte, ku kanë qobitur disa prej tyre që rezultuan në shkelje të rregullores dhe që janë bërë shqetësi madhore për banorët e zonave më të populluara në kryeqytet. I mandatuari për krijimin e qeverisë së re në Serbi, Ivica Dačić, ka kërkuar nga ish presidenti serb të shpjegoj prezencën në Dubrovnik, duke shpjeguar dhe politikat e ti, në një kohë që bëri një shtrëngim duarsh me presidentin Kosovar Hashim Thaçi. Një shtrëngim duarsh me kryeministin të Kosovës Hashim Thaçi dhe ish presidenti serb Boris Tadzic ka shkaktuar zemërim në Serbi. Ata u takuan në samitin rajonal në Dubrovnik të Kroacisë. Më herët ish presidenti serb ka refuzuar të takoj zyrtarët e lartë Kosovës, si dhe të marë pjesë në takimet rajonale ku Kosovaret kanë qenë pjesë gjithashtu të pranishëm. I mandatuari i qeverisë së re të Serbisë, Ivica Dačić, tha se prania e Tadićit në samit është një enigmë dhe e pyeti ish liderin serb që të sqaroj politikat e ti tani që ai është një zyrtar i opozitës. Mediat e kanë cilësuar historik gjesin e duar shtrëngimit, por vetë Tadić ka refuzuar të quajë të tillë. Kryeministri Thaçi nuk ka bërë ende ndonjë koment në lidhje me takimin. Analistët politik në Kosovë thonë se ish agjentja e policisë që në krye të shtetit ka ardhur duke dalë nga zarfi i ambasadorit amerikan në Kosovë, Christopher Dell, do të duhej ta respektonte marrëveshjen politike mes liderëve Hashim Thaçi, Isa Mustafa dhe Behçet Pacolli. Në të kundërtën, ajo për herë do të cilësohet si person që ka tradhtuar klasën politike në vend. Presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga mund të qëndrojë në postin e presidentit me një mandat 5 vjeçar, por ajo asnjë moment nuk përfaqëson unitetin e popullit dhe nuk ka legitimitet. Analistët politik në Kosovë thonë se ish policia që në krye të shtetit ka ardhur duke dalë nga zëri ambasadorit amerikan në Kosovë Christopher Dell, do të duhej të respektonte marrëveshjen politike mes liderëve Hashim Thaçi, Isa Mustafa dhe Behçet Pacolli. Në të kundërtën, ajo për herë do të cilësohet si person që ka tradhtuar klasën politike në vend. Në këtë formë, sipas tyre, ajo do të shkelë rezolutën e kuvendit të Kosovës e cila në vetë përmban marrëveshjen e tre liderëve dhe gjithashtu do të veproj kundër fjalimit të saj të parë para ligjvënësve kosovar, ku Jahjaga ka deklaruar se do të respektoj marrëveshjen e treshës politike. Vetëm një ditë pasi gjykata kushtetuese ka dhënë lajmin se Jahjaga ka mandat të plot përkatësisht deri në vitin 2016, analistët politik dhe pjesëtarët të shoqërisë civile thonë se Jahjaga, megjithatë, duhet të ketë parasysh formën se si është zgjedhur, si ka ardhur në pozitën që ka dhe obligimin që e ka në raport me mandatin e saj. Por ambasadori amerikan në Prishtinë Christopher Dell në një intervistë për Zërin e Amerikës bëri thirrje për respektimin e opinionit të gjykatës kushtetuese lidhur me mandatin e presidentes. Ai tha, marrëveshjet politike nuk ngrihen mbi kushtetutën e një vendi. Parlamenti grek në një seancë maraton diskutimesh ka shpalosur alternativat politike të përfaqësuesve në parlament sa i përket daljes nga recesioni. Ministri i Financave deklaroi se masat janë të dhimbshme, por të domosdoshme, çka për 2 vite do të mund të ringrejë ekonominë, por me skepticizëm janë parë nga krerët e partive të majta dhe nacionalistët e agimit të artë.
Pas debateve në Parlamentin Grek mbi programin qeverisë sonde rrethmes natës do të kryhet votbesimi i qeverisë. Ministri i Financave Janis Tournaras tha në Parlament se memorandumi nuk është përgjegjës për krizën, por është rezultat i krizës. Tournaras theksoi se rregullimet fiskale janë të dhimbshme, por të domosdoshme për mirëqenien dhe shërbimin e përhershëm dhe të besueshëm të vendit. Greqia duhet të marrë masat që ajo i ka votuar tashmë për zbatimin e buxhetit të 2012-s. Qëllimi është arritja e objektivave për të cilat ka premtuar që të mos rrezikohet më tej besueshmëria dhe kësti arshëm i kredis, thaj. Mos përputhja mes objektivave dhe arritjeve duhet të korrigjohet me masa shtesë, për ndryshe do të hymë në një rreth vicioz recesioni, theksoi ministri. Ai sqaroi se për 4 vitet e ardhshme dhe jo 2 të parashikuara në marrëveshje, duhet të planifikohet një reduktim i mëtejshëm në shpenzimet parsore 12 miliard euro, duke arritur një ulje të përgjithshme të shpenzimeve në rreth 30 miliard nga viti 2009. Greqia nuk ka bërë hapa të mirë për të arritur konsolidim fiskal dhe këtë është duke paguar, theksoi Tournaras. Faljen ose ngrirjen e detyrimeve bankare të familjeve, bizneseve të vogla dhe fermerve, sugjeroi kreu i Syrizas Alexis Tsipras gjatë diskutimit të tij. Tsipras kritikoi ashpër privatizimin, duke cilësuar sulm mbi pronën publike. Sipas Tsipras, qeveria nuk ka legitimitetin për zbatuar politikën e saj, ndërkohë që është duke refuzuar premtimet zgjedhore. Deklaratat e Tsipras i cilësoi demagogji, kreu i PASOK Evangelos Venizelos, duke theksuar se është koha për përgjegjësi kombëtare dhe jo për taktika partizane. Alati tjetër në koalicionin qeveritar, kreu i Dimar Fotis Kuvelis, e përshkroi pragmatist dhe realist programin i qeverisës, pasi siç tha i garanton qëndrimin e vendit në euro, mos angazhim për memorandum dhe dalje nga kriza ekonomike globale. Sipas Panos Kamenos, kreu i grekëve të pavarur, kjo është qeveria e katërt Simitis, ndërsa kreu i Agimit të Artë Nikola Mihaliakos tha se memorandumi është shkatërues për vendin. Fuqitë e mëdha botërore kanë rënë dakord që të japin 16 miliard dollar ndihma popullsisë afgane në 4 vitet që vijnë, pasi forcat ushtarake të largohen nga Afganistani në 2014-ën. Frika e vendeve perëndimore ekziston pasi me largimin e NATO-s, vendi mund të përfshihet nga një gjendje kaotike. Fuqitë e mëdha botërore, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Japonia, Gjermania dhe Britania rënë dakord që të japin 16 miliard dollar ndihmë popullsisë afgane në 4 vitet që vijnë në një përpjekje për të siguruar të ardhmen, pasi forcat ushtarake të largohen në vitin 2014. Fondet do të jepen pasi autoritetet rënë dakord për kushtet e reja në të cilat do të bazohet lufta kundër korrupsionit. Perëndimi frikësohet se me largimin e NATO-s, vendi mund të përfshihet nga një gjendje kaotike. Ekonomia vendase varet në masën më të madhe nga investimet dhe ndihmat e huaja, si dhe nga asistenca ushtarake. Banka Botërore thot se ndihma nga jashtë përbën 95% të GDP-së së vendit. Sakaq sulmet në vend vazhdojnë. Dy bomba që ishin vendosur buz rrugës shkaktuan 14 viktima dhe 3 të plagosur në Kandahar. Zyrtarët thonë se mes viktimave ka gra e fëmijë. 124 persona të vdekur dhe dhjetra të tjerë raportohen të humbur në Rusi si pasojë përmbytjeve nga shirat e rrëmbyeshëm. Zyrtarët e policisë bëjnë të ditur se shumica e viktimave janë të moshuar dhe ndodheshin në gjumë në momentin e përmbytjes. Kjo është era e parë që Rusia përfshihet nga përmbytje të përmasave të tilla. Rritet bilanci i viktimave në Rusi si pasojë përmbytjeve nga shirat e rrëmbyeshëm. Sipas të dhënave më të fundit, përmbytjet të cilat nisën natën e së shtunës kanë shkaktuar deri më tani 124 viktima. Presidenti rus Vladimir Putin ka shkuar në zonën e prekur dhe ka pasur bisedime me zyrtarët e emergjencës në qytetin e Krymsk, qytet me 57.000 banorë që po kalon momentet më të vështira. Televizioni rus ka transmetuar pamje të mira shtëpive të zhytura, thuajse plotësisht në ujë dhe zyrtarët e policisë bëjnë të ditur se shumica e viktimave janë persona të moshuar që kanë qenë në gjumë kur uji është futur në shtëpitë e tyre. Dhjetra persona raportohen të humbur dhe pritet të bilanci viktimave të shtohet mëtej. Skuadra emergjence kanë ndërguar nga Moska me helikopter dhe avion. Kjo është hera e parë që në Rusi ndodhin përmbytje të përmasave të tilla. Ende asgjë zyrtare mbi të ardhmen e sulmuesit kryesor të Milanit Zlatan Ibrahimovic. Kur u përfol se ishte drejt zyrtarizimit për tek skuadra e Mourinhos në Madrid, numri 2 i Milanit Adriano Galliani përgënjeshtroi duke thënë se është i pashitshëm.
por së fundmi ka zëra se deri në fund të këtij muaji priten surpriza mbi të ardhmen e tij. E ardhmja sulmuesit e njohur suedez Zlatan Ibrahimovic do të mësohet vetëm në 31 gusht. Sulmuesi shtatlart, i cili për momentin nuk lakmohet në mercato, mund të bëjë një lëvizje surprizë në momentet e fundit të kësaj vere, pasi Ibra kur nuk jep garanci për të qëndruar shumë gjatë me një klub, dhe pse te Milan ai e ka të sigurt vendin e titullarit dhe është një nga më të mirët në fush, dhe besohet shumë nga tekniku Massimiliano Allegri, si shtylla kryesore e sulmit të Milan. Pavarësisht se Galiani shpesh ka bërë të qartë që Ibra është i pashitshëm, në çastin final mund të ndodhë divorci mes tyre. Menjëherë do të vihet më pas Galiani në kërkim të pasuesit të bomberit Ibrahimovic. Agenti i tij Mino Raiola nuk duket të aq i sigurt për qëndrimin e Ibrës në San Siro. Sipas mediave në Itali, menaxheri i njëu Raiola është gati të niset për në Londër të studiuar situatën e ndonjë oferte të mundshme të marrë nga ishulli britanik, e sidomos nga pronari i Chelsea-t Roman Abramovic. Largimi i bomberit Didier Drogba nga Blut e Londrës ka krijuar një boshllëk të madh në sulmin e Chelsea-t dhe Ibrahimovic është ideali për të harruar Drogban, pasi jep garancinë e durë për një sezon plot me gola për londinezët. Dhe për këtë arsye Abramovic nuk do të kursejë për t'i ofruar një pagë vjetore super të majme, sulmuesit të njohur me origjinë boshnjake. Ndërkohë për momentin nuk ka ndonjë detaj nga shitja e sulmuesit Ibrahimovic. Milan menjëherë mund të nisë edhe merkaton, një nga dëshirat e presidentit Berlusconi. Mbetet edhe futbollisti Carroll tek skuadra e Liverpool, i cili mund të vinë në formë muazimi dhe më pas në janar të nisin tratativat për blerjen e tij përfundimtare. Ndërkohë që mbetet ende e paqartë ardhmja e sulmuesit Ibrahimovic, ndërsa në rast të një reagimi të mundshëm të tij, Milani mund të hidhet në sulm. Dy janë objektivat, Robi Van Persie dhe David Villa, që luan me klubin e Barcelonës. Ka qenë gjithçka kishim përgatitur për këtë edicion, ndërkohë që transmetimet tona mund t'i ndiqni live edhe në website-in ton, adresën channelvizuam.al. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë më lupafshim.